Përgjatë qeverisjes së Vetëvendosjes ne kemi pa duke u sulmu sistemi i drejtësisë gjatë gjithë kohës. 1.3 milion banorë jemi. 1.5. Tuti, domethonë se ne jemi duke folë për Amerikën. S'pari, unë mendoj që me çështjen e drejtësisë nuk duhet të rrim në deklarata politike dhe sa herë që vimi në fushatë me mendu që mujna me ndryshu komplet një sistem drejtësie, sikur që e tha, po e bojna një prokurori speciale, po e bojna një gjykatë familjare etj etj. Dhe kjo është e tmerrshme se si edhe përgjatë fushatës gjithë sistemi i drejtësisë përdoret pra për efekte deklarative në vendin tonë. Përgjatë qeverisjes së Vetëvendosjes ne kemi pa duke u sulmu sistemi i drejtësisë gjatë gjithë kohës dhe kjo ka kriju mosbesim te qytetarët. Gjëja e parë që politika duhet të bëjë është të kthehet, t'ia kthejë besimin qytetarëve në sistemin e drejtësisë. A ka nevojë sistemi i drejtësisë të reformohet? Pa dyshim se po. Dhe tani, te çështja se si duhet të reformohet, unë nuk jam absolutisht dakord me këto efekte deklarative si biroja e konfiskimeve, sepse e dim që ajo nuk ka asgjë, është një gockë e papërpunume, se si të themi, pa asnjë efekt në realitetin e Kosovës. A ka nevojë që të shtohen gjykata, të shtohen struktura e tjerë? Jo. Sepse unë isha edhe kundër gjykatës komerciale që quhet, se Kosova është vend shumë i vogël. Jemi me 1.3 milion banorë, nuk duhet të importojmë ide nga jashtë dhe të mendojmë se ne mund të shtojmë organizma, organizma, gjykata, gjykata, prokurori e prokurori. 1.3 milion banorë jemi, 1.5. Mos ta ekzagjerojmë. 1.5. Në rregull, mund të debatojmë mbi shifrat, po rezident jemi aty 1.5. 1.5, Lioni i ka 2 milion banorë. Thu ti, domethonë se ne jemi duke folë për Amerikën edhe importojnë ide nga Amerika, nga Franca, nga ku ta di unë nga bota dhe t'i shtojmë ne këtu një për një institucion njëra pas tjetrës. Jo. Kosova ka nevojë për dhoma të specializuara, në kuptimin që për një dhomë për gjykatë që quhet kjo gjykata familjare, bën dhomë në veti, dhoma komerciale e tjerë. Objektet, objektet në rregull mund të jenë më të mëdha, më të vogla e tjerë, po s'kemi nevojë faktikisht që të krijojmë gjykata njërën për tjetrën. Faleminderit, Labinot, koha ju i kaloi.